Familia Kujia ka reaguar pas kronikës e cila trajtonte problemin e dëbimit nga banesa të disa familjeve në lagjen Treherojnë. Përmes një deklarate përshtyp, familia Kujia sqaron se prona, subjekti kronikës, i përket katër bashkëpronarëve të familjes Kujia, një familje vjetër qytetare shkodrane, zotëruese historike disa pronave me certifikat pronësie të trajtuara dhe të njohura me vendimin e komisionit të kthimit të pronave të vitit 1995. Më tej në deklaratë thuhet se kjo pronë është zaptuar në mënyrë të paligjshme nga 7 familje dhe jo 20 familje siç pretendohet nga ana e tyre, ku disa prej tyre jetojnë jashtë shtetit dhe i kanë lëshuar me qira këto objekte. Megjithse kemi tentuar të bëjmë marrëveshje me këto zaptues për t'ia shitur apo lëshuar me qira me çmim të reduktuar, nuk kemi patur asnjëherë reagim pozitiv nga ana e tyre për pronat tona. Ndërkaq, sa i takon vendimeve gjyqësore, familja parashtron dy vendime gjykatash, ai gjykatës së rrethit Shkodër numër 2658 datë 28/12/2013 dhe gjykatës apelit Shkodër vendim numër 219 datë 14/4/2015, ku vendoset lirimi dhe dorëzimi këtyre objekteve dhe i truallit, e po ashtu detyrimin e këtyre shtetasave për të paguar detyrimet e prapambetura. Në këto kushte, zyra e përmbarimit ka vënë në lëvizje procedurën ligjore për ekzekutimin e vendimit gjyqësor të formës së prerë. Ne nuk kemi bërë asnjëherë falsifikime siç pretendohet dhe nuk kemi kërkuar asnjëherë mbështetjen e askujt prej politikanëve të asnjë force politike, të cilët nuk kanë as dieni, as lidhje parafisnore apo bashkëpronësie me ne për asnjë çështje. Kjo është një çështje tërësisht private me spalëve tona, që lidhet vetëm me respektimin e të drejtës kushtetuese atë të pronës dhe nuk mund të përdoret politikisht dhe nuk ka asnjë arsye të bëhet publike përmes mediave. Zaptuesit do të përballen me shtetin ligjor, thuhet në deklaratën e familjes Kujia.